Presidenca Çeke e BE-s me draft të ri për vizat nga 1 dhjetore 2023 premtohet lëvizje lirë për kosovarët. Shoqëria civile në Serbi kërkon antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare, Serbisi kërkohet ta njohë realitetin. Njëra protestues mbushën sheshin Skënderbej në Tiranë, opozita kërkon rrëzimin e qeverisë. Nis regjistrimi i qenve me pronar, agjencia e veterinarisë thotë se ky është obligim ligjor. Të ndëruar shikues, mirëmbrëma. Presidentja e vendit Vjosa Osmani ka shkruar në rrjetin social Twitter se siguria në kontinentin ton po sfidohet. Andaj, si pas saj, bashkëpunimi është domosdoshmëri. Me arkitekturën e sigurisë që po sfidohet në kontinentin ton, rëndësia e bashkëpunimit të bazuar në vlerat e përbashkëta, respektimin e të drejtave të njeriut dhe vlerat demokratike, bëhet një domosdoshmëri, ka shkruar Osmani. Gjatë ditës, Ministri i Brendshëm, Xhelal Sveçla, njoftoi se ka qëndruar në pikën e kalimit kufitar në Jarinjë. Pak ditë pasi një vizitë të tillë bëri edhe në pikën e kalimit kufitar në Bërnjak, pas situatës së tensionuar në veri. Ai e ka vlerësuar lart vendosmërinë e të gjithë zyrtarëve policor dhe atyre doganor për ruajtjen e sigurisë në vend. 11 doganierët e dorëhequr nga dogana Kosovës se ishin të angazhuar në pikat kufitare në Jarinjë dhe Bërnjak tashmë janë zëvendësuar. Lajmin e ka konfirmuar për Radio Kosovën zëdhënësi i doganës Kosovës Adriatik Stavileci, i cili tha se janë plotësuar të gjitha pozitat në këto dy pika kufitare. Ndërsa për tensionet e mundshme në veri ka shkruar sot ambasadori gjerman në Kosovë Jörn Rühde. Ai ka thënë se është absurd të ketë një konflikt për targat në kohën kur në Ukrainë po ndodh një konflikt brutal. Nevojitet urgjentisht vullnet politik për depërshkallëzim dhe kompromise bazuar në marrëveshjet e Brukselit. Absurd të rrezikosh konfrontim të dhunshëm për targa derisa Rusia po zhvillon një luftë brutale kundër Ukrainës me viktima tashmë të panumërta, ka shkruar ambasadori gjerman në Twitter. Përtej tensioneve të brendshme, qytetarët e Kosovës vazhdojnë të mbeten të izoluar dhe pa mundësi për të udhëtuar lirshëm. E ky izolim do të vazhdoj deri me 1 dhjetor të vitet e ardhshëm, atëherë kur parashihet lëvizja e lirë bazuar në draftin e ri të tekstit për liberalizimin e vizave për Kosovën, përgatitur nga presidenca çeke e Bashkimit Evropian. Megjithatë, në këtë draft ka lëvizur data e zbatimit për 1 muaj, përkatësisht nga nëntori në 10 orë të vitit ardhshëm. Presidenca Çeke e Bashkimit Evropian ka dorëzuar tek shtetet antare draftin e ri të tekstit për liberalizimin e vizave për Kosovën, por datën e zbatimit e ka lëvizur për 1 muaj, përkatësisht nga nëntori në 10 orë të vitit ardhshëm. Përjashtimi nga kërkesa për viza do të zbatohet vetëm nga data e fillimit të funksionimit të sistemit evropian të informacionit dhe autorizimit të udhëtimit ETIAS dhe në çdo rast, jo më vonë se më 1 dhjetor të vitit 2023, thuhet në draftin më të ri. Shtyerja për 1 muaj nga burime diplomatike spjegohet me faktin se 1 nëntori në agendën e BE-s akoma qëndron si afat i mundshëm kur ETIAS duhet të jetë plotësisht funksional dhe me këtë rast edhe hynë në fuqi liberalizimi i vizave. Në rast të shtyrjes së sërishme të ETIAS-it, atëher lejohet që kosovarët të lëvizin lirshëm më së voni më 1 dhjetor 2023 në mënyrë që çështjet eventuale teknike në nivel evropian të mos cënojnë më lëvizjen e lirë për shtetasit kosovar. Me këtë edhe ka nisur procedura e heshtur e cila nënkupton procedurë të thjeshtësuar të miratimit, ku ipet një afat i caktuar kohor për reagim të mundshëm për shtetet antare. Nëse deri të mërkurën më 16 nëntor në orën 2 nuk reagon përkatësisht kundërshton asnjë shtet antar i Bashkimit Evropian, atëherë konsiderohet se teksti në fjalë është miratuar dhe dosja e vizave kalon në nivel politik. I njëjti kalon fillimisht tek ambasadorët e shteteve antare e më pas nis i ashtu quajturi trialog ku përfshihen të gjitha institucionet evropiane, përkatësisht Komisioni Evropian, Parlamenti Evropian dhe Këshilli i Ministrave të BE-s.
Parlamenti Evropian dhe ministra duhet sërish të votojnë për liberalizim. Parlamenti Evropian me vite ka qenë në favor të liberalizimit, ndërsa në këshill të bashkimit Evropian, votimi bëhet me shumicë të kualifikuar që nënkupton votën e 55% të shteteve e të cilat reflektojnë 66% të popullatës e përgjithshme të bashkimit Evropian. Presidenca Çeke akoma është optimiste se të gjitha procedurat legislative mund të përfundojnë deri në fund të këtij viti. Ndonë se tani përmendët të paktën një datë zyrtare nga BE, megjithatë ky proces po shihet shumë i vonuar dhe i stërzgjatur. Kryetaria Komisionit për Integrim Evropiane në një deklarat për RTK-n ka thënë se këtë shqetësime kanë ngritur edhe të përfaqësuesit e shteteve të BE-s. Muaj më parë, qytetarët në Kosovë morën edhe një sinjal shpresdhënës, se nga fillimi i vitit 2023 mund të udhtonin pa viza drejt Evropës. Mirë po kushtëzimi i Francës në sistemin ETIAS, i cili parashihet të hyjë në fuqi tek në fund të vitit 2023, tashmë ka shuar shpresat për lëvizje të lirë para këtij afati. Kryetarja e Komisionit Parlamentar për Integrim Evropiane, Rezarta Krasniqi, konsideron se ky proces tashmë është stërgjatur. Kosova i ka plusuar të gjitha kriteret për liberalizimin e vizave, është thënë për të disa të herë nga zyrtarët e Bashkimit Evropian, është thënë edhe në raportin e fundit për vendin. Ne kemi shqetësim të shtyrjes së liberalizimit të vizave, dje kemi ngritur edhe në Komisionin për Integrim Evropian, ku ka qenë prezant edhe përfaqësuesi i Bashkimit Evropian. Mirë po tani presim nga qeveria e Kosovës e të ulet dhe bashkë bisedoj me shtetet skeptike që kanë të bëjnë me këtë proces. Nga ana tjetër, profesori marrëdhënieve ndërkombëtare Afrim Hoti vlerëson se Kosovës po i hyhet në hak. Edhe Kosova si vende të tjera të rajonit ka plotësuar gjitha kriteret në kusht dhe kushtet të përcaktuara formalisht, dhe tendencat për ta lidhur me sisteme ose teknikalitete të tjera, mendoj që paraqesin më shumë se sa shkelje drejtave të njerëzve dhe shkelje të dinjitetit të kosovarëve. Bazuar edhe në veprimin e fundit nga presidenca çeke në BE, kosovarët pritet të udhtojnë lirshëm drejt Evropës jo më larg se 10 vitit 2023, pavarësisht nëse do të mund të ketë shtyrje të reja të sistemit ETIAS. Ndërkohë, antarësimi i Kosovës në organizata ndërkombëtare tash sa kohë pengohet nga Serbia. Megjithatë, në këtë vend ka nisur të shtohet presioni publik për të pranuar realitetin në raport me Kosovën. Organizata Gratë në të Zeza, bashkë me disa organizatat e tjera të shoqërisë civile dhe persona publik si gazetar, historian, studiues, shkrimtar, ditë më parë kanë përpiluar një apel për Kosovën, ku Serbisi kërkojnë të mos e pengoj antarësimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare dhe të pranoj realitetin. Një pjesë e publikut në Serbi ka nisur të shpreh mendime ndryshe nga politika në Beograd. Ata i bëjnë thirrje Serbisë që të pranoj realitetin dhe të mos i mbajnë peng serbe që jetojnë në Kosovë. Njerëz të arsyeshëm dhe të guximshëm besojnë se pavarësia e Kosovës është fakt, se Serbia duhet të mos pengojë antarësimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare, duhet të ndalet prodhimi i tensioneve, frikës dhe mbajtja e popullatës serbe në Kosovë si peng i politikës së papërgjegjshme, tha Zajović. Edhe aktivist, historian, politikan e gazetari bëjnë thirrje Serbisë që të heqë dorë nga politika vetvrasëse, të përballet me krimet e kryera ndaj shqiptarëve, të tregon vërtetën për varrezat masive dhe të ndalet retorika antishqiptare. Vazhdimisht nga dita në ditë, nga sekonda në sekond, nga lajmet në lajmet, këtu në Serbi media propagandistike po nxisin sikur lufta do të përsëritet. Për këtë mesazh i ynë kryesor është paqja, thirrja që dy vendet, Kosova dhe Serbia, të normalizojnë marrëdhëniet e tyre dhe të mundësohet qetësia për njeriu në thjesht, qoftë serb apo shqiptar, thot Krstić. Nikada neće priznati nezavisnost Kosova, koja je de facto... Shumica e politikanëve thonë se nuk do ta njohin kur pavarësinë e Kosovës, e cila u vendos de facto në vitin 99 dhe më vonë de jure. Askush në kuvendin e Serbisë nuk ka qasje reale. Fatkeqësisht, ky mohim i realitetit do të zgjasë derisa të hapet një hapësirë për njerëzit që e shohin jetën dhe atë që po bënte Serbia në vitet 90-ta pak më ndryshe, tha Vuletiç.
Megjithatë, njerëzit që mendojnë ndryshe për Kosovën në Serbi janë të demonizuar, por në nënshkruesit e apelit për Kosovën nuk dorëzohen dhe i bëjnë thirrje gjithë opinionit demokratik që të flasin hapur për të vërtetën dhe faktet. Shkojmë tani në Shqipëri, atje ku sot u mbajt një protestë e partive opozitare të udhëhequra nga Partia Demokratike dhe Partia e Lirisë. Sipas tyre arsye protestës është gjendja jo e mirë nga vjedhjet e papërmbajtura të pasurive publike, vjedhjet e buxheteve familjare nëpërmjet çmimeve të larta, pabarazisë absolute para ligjit që sundon në Shqipëri. Me këtë rast u kërkua dhe rrëzimi i qeverisë, ndërkohë u raportua se qeveria e Shqipërisë blindoi dyert. Për këtë protest do të lidhemi tani me kolegun ton në Tiranë atje. Për më shumë informacione, do të kemi në linjë të drejtë për drejtë kolegun Nolian Lole. Përshëndetje Nolian, si shkoi protesta sot dhe cilat ishin mesazhet të opozitës drejtuar qeverisë së udhëhequr nga Edi Rama? Përshëndetje Prishtina, protesta shkoi e qetë, u mbyll në mënyrë paqësore në pjesën më të madhe të saj, pati vetëm një moment të fundit pas fjalës së zotit Berisha, që ishte edhe fjala përmbyllëse e kësaj proteste, kur një numër protestuesish, një grup i vogël, në fakt shkuan dhe tentuan, kaluan me sukses kordonin e policisë në shkallët e kryeministrisë dhe ndezën qirim për disa të rinj që kanë humbur jetën në disa ngjarje në përplasje me policinë kohë më parë. Ndërkohë goditën edhe murin e kryeministrisë me qese me ngjyrë, vetëm kaq, çdo gjë u shpërnda më pas në mënyrë paqësore, ata qëndruan disa minuta në shkallët e kryeministrisë dhe më pas u larguan. Tashmë bulevardi Dëshmorë të Kombit, bulevardi qendror i Tiranës është boshatisur, protesta është mbyllur, e ka mbyllur me fjalën e tij ish kryeministri dhe kryetari i Partisë Demokratike Zoti Sali Berisha, ashtu siç ishte edhe motoja e kësaj proteste, e cila u thirr prej frontit për shpëtimin kombëtar. Shqipëria në rrezik, kjo mbizotroi edhe fjalën e të gjithë folësve e cila kulmoi me zotin Meta, kryetarin e Partisë Lirisë dhe zotin Berisha, kryetarin e Partisë Demokratike, të cilët ju drejtuan në protestuesve në lidhje me të gjitha ato që janë sipas tyre të gjitha të këqija që ka bërë Edi Rama, kryesisht në krye të majorancës që ai me cilën ai qeveris vendin, por u personalizua, u vendos, u shënjestrua drejt për së drejti kryeministri i vendit Edi Rama për të gjitha ato që opozita i konsideron shkaqet për të cilat është varfëruar vendi dhe shkaqet për të cilat shqiptarët po detyrohen të largohen nga vendi, sidomos tashmë që është tema dhe më e nxehtë në drejtim të Britanisë Madhe. Ka marrë këtë simbol të Britanisë Madhe dhe e ka përdorur zoti Rama duke reagimi i vetëm i parë dhe i vetëm në lidhje me protestën ka qenë një retweet i tij për protestën e mbajtur nga shqiptarët sot në Londër, të cilët i kanë treguar qeverisë britanike se nuk janë kriminal. Ndërkohë ish kryeministri Berisha ka akuzuar paraardhësin e tij në mitingun e protestës zotin Rama pra se po i bën shqiptarët kriminal duke i detyruar të largohen drejt Britanisë Madhe me një numër shumë të madh, po edhe drejt Europës. Protesta është mbyllur në mënyrë paqësore, tashmë palët do t'i kthehen proceseve të brendshme dhe do të shohim se si do të vijojë deri në zgjedhjet lokale të 14 majit. Falenderoj për këto informacione. Ndjekim tani një deklaratë të kreut të opozitës, Sali Berisha. Mos mbështesni regjimin e Edi Ramës, sepse Edi Rama është armik i votës lirë të shqiptarve. Çdo mbështetje për te është dëshkim për shqiptarët. Sikundër, nga ky shesh, duhet të deklaroj se Shqipëria s'do të ketë kur stabilitet pa votën e lirë të qytetarëve shqiptarë. Stabiliteti dhe vota, stabiliteti dhe shpresa, stabiliteti dhe besimi, stabiliteti dhe ardhja do të jenë të pandara. Plasim tani për ekonomi, qeveria Kosovës parashikon rritje ekonomike prej 5.5%, ndërsa në kurnizën makrofiskale, Ministria Financave ka parashikuar se inflacioni do të reduktohet në 4.2%, edhe borgji i përgjithshëm pritet të rritet në 22.5%, por rreziqet për të përmbysur këto parashikime janë nëse nuk përfundon konfliktin e Ukrainë,
që mund të rrisë të ndjeshëm kërkesën për import të energjisë. Ky skenar do të ndikonte negativisht në çmimet e prodhimit dhe rrjedhimisht të konsumit. Rritja ekonomike, vitin e ardhshëm pritet të rritet deri në 5.5%, derisa në gjysmën e parë të këtij viti, ekonomia e Kosovës shfaqi shenja ngadalësimi duke u rritur mesatarisht me rreth 3.2%. Ky është konstatimi i Ministrisë së Financave në pjesën e analizës së kornizës makrofiskale, por projeksioni i inflacionit dhe i rritjes ekonomike është i rrethuar nga rreziqet të shtuara. Gjatë vitit 2023, inflacioni në Kosovë pritet të reduktohet në 4.2% dhe mëtej në afatin e mesëm të stabilizohet rreth një mesatare prej 1.2%, të hyrat buxhetore për periudhën afatmesme pritet të rriten me rreth 9.7%, gjatë periudhës afatmesme me rritje më të theksuar në vitin 2023 me 18.7%, kryesisht si efekti vazhdimit të masave të ndërmarra nga qeveria si dhe formalizimi e ekonomisë. Të hyrat nga tatimet indirekte do të vazhdojnë të kenë pjesëmarrjen më të lartë në të hyrat e përgjithshme, me rreth 73% në vitin 2023 dhe pritet të rriten rreth 14.1% krahasuar me buxhetin e rishikuar të vitit 2022. Të hyrat nga tatimet direkte gjatë vitit 2023 pritet të rriten rreth 28.5% krahasuar me buxhetin e rishikuar të vitit 2022 dhe përbëjnë 17.5% të hyrave totale. Qeveria ka planifikuar që shpenzimet kapitale të rriten për 15.1%, ndërsa subvencionet dhe transferet janë planifikuar të rriten prej 5.1%. Parashikimet aktuale për vitin 2023 kanë ndryshuar pjesërisht si pasoj e disa faktorve. Rishikimi i shpenzimeve buxhetore me rreth 304 milion euro, vazhdimi masave të pakos e ringjalljes ekonomike edhe në vitin 2023, mbështetja për sektorin energjetik me 75 milion euro të financuar nga granti i BE-s, rritja faturës së pagave me mbi 60 milion euro, rritja buxhetit për barna esenciale, rritja e fundit të rezervës shtetërore, rritja subvencioneve në bujqësi, rishikimi listës e kredive potenciale ka ndikuar në zvoglimin e shpenzimeve kapitale të financuar nga klauzula investimeve, deficiti përgjithshëm buxhetor për vitin 2023 pritet të jetë 326 milion euro, apo rreth 3.3% e brutoprodhimit vendor, ndërsa deficiti sipas rregullës fiskale pritet të luhatet në rreth 2% e brutoprodhimit vendor. Por cilat janë rreziqet e brendshme? Kriza shkaktuar nga rritja theksuar e çmimit të energjisë si pasojë e konfliktit në Ukrainë dhe kërkesa e madhe për konsum gjatë periudhës së dimrit në kushtet e kapaciteteve të vjetruara të prodhimit të brendshëm të energjisë mund të rrisë ndjeshëm kërkesën për import të energjisë. Ky skenar do të ndikonte negativisht në çmimet e prodhimit dhe rrjedhimisht të konsumit, për më tepër nëse kriza do të shoqërohet me reduktime të ashpra të energjisë, do të ndikonte negativisht në aktivitetin ekonomik dhe rrjedhimisht në të hyrat buxhetore të arkëtuara. Buxheti i shtetit për vitin e ardhshëm është planifikuar të jetë 3.2 miliard euro. Kur flasim për ekonominë, pa dyshim që një rol të rëndësishëm luajnë edhe investimet e huaja. Së fundmi, në Prizren është hapur një kompani prodhuese e cila është investim Germano-Zviceran. Aty do të prodhon vazo për kopshte të cilat më pas si destinacion kanë vendet e BE-s. Një kompani ndërkombëtare e specializuar për prodhimin e vazove të kopshtit është vendosur në Prizren. Menjëherë është shfaqur interesimi qytetarëve për të punësuar. Isak Krasniqi është bërë pjesë e kësaj kompanie, me dy pronar gjerman dhe një nga Zvicra. Për momentin kena punu çdo punë që ka pas nevoj hapja e kësaj fabrike, ta që e mas do zgjidhëm se cilin e për punë të veta në për pozitat veta. A ke punu dikun tjetër? Po, kena punu dhe ma herët, dhe më thonë për zanat, për momentin kam punu ma herët pa ka ujësjes. Edhe e reja Minire Regjaj do të punoj këtu si kontabiliste. Arsyeja pse e kom zgjedhë është që po mdohet që është një kompani shumë serioze, edhe mbi gjithashtë investim Kosovë, kështu që është diçka shumë e mirë për neve. Sipas menaxherit Isuf Bajrami, për të punuar në këtë kompani janë interesuar moshat e reja dhe ato mesatare. Interesimi ka qenë mjaft i madh nga gjitha moshat, duke filluar prej moshës 18 deri në moshën 50-55. Po ashtu ka qenë interesimi shumë i madh edhe nga ona e gjinia femërore. Ka për të pas punë edhe për tu. Zanat li është shumë problem, ka shumë pak në për Kosovë, që duhet në fillim trajnime me pas për ta.
Pronar të kësaj kompanie thanë se Kosova është përzgjedhur për të investuar pasi ka mjaft fuqi punëtore të re. Për momentin, i gjithë prodhimi nga Kosova do të eksportohet në vendet e Bashkimit Evropian. Drejt tregut të BE-s shkojnë edhe shumë produkte vendore nga Kosova. Aktualisht, ndër produktet më të kërkuara nga vendet të BE-s janë kërpudhat, të cilat në këtë pjesë të vitit kanë pasur një rendiment të lartë, duke lënë pas vendet të tjera të Ballkanit. I kishte mbledhur në pyll dhe po i sjell për të shitur në pikën grumbulluese dhe përpunuese në Kamenic. Hevzi Korça, i cili jeton në këtë komunë, brenda një dite kishte arritur të mbledh mbi 20 kg kërpudha të malit. Sasia e mbledhur, e cila nuk ishte e vogël, përbëhej nga dy klasa, të parës dhe të dytës. Në vendin ton gjenden disa lloje të kërpudhave të malit, por Hevziu mbledh vetëm dy lloje të tyre. Çmimi i shitjes thot se ishte i mirë. Çmimi shitash i mirë o kon. Ma herët do të jetë henë të parë ju. Se kerot e një euro kila të ditë. Dhe so kila për mbledh në ditë? Për te 20 kila, 30, te 40 i kemi mbledh, vëlla. Dy herët do ditën, te 80 kila i kemi mbledh. Loreisa Ismaili, e cila ishte punëtore në procesim, në këtë kompani, na tregon në mënyrën e klasifikimit të tyre. Dorës parë zakonisht i ndajmë të voglat edhe të mëdhajat. Të mëdhaja edhe këto do me thënë eksportohen për vendet të ndryshme. Këto janë të nda edhe janë të u dërgu në Itali. Kroashitësve dhe blerzve vendor, kompaninë e mbledhjes, prodhimit dhe përpunimit të kërpudhave, i kishte vizituar edhe një afarist italian, Andrea Santara, i cili ka kompaninë e shitjes e kërpudhave të malit në Itali dhe gjithë Evropën. Se ku jam anë i dhe shesëri, avulli. Ne jemi shumë të kënaqur me llojet e kërpudhave të malit që gjinde në Kosovë. Ato kanë një cilësi të lartë, të cilat kërkohen në tregjet e Bashkimit Evropian. Fatmir Krasniqi, pronari i kompanisë e cila gjendet në Kamenic që merret me grumbullimin, përpunimin dhe prodhimin e kërpudhave, thotë se këtë vit, vetëm brenda 2 muajve të fundit, nga Kosova për në vendet e BE-s, ka eksportuar mbi 3 milion kërpudha. Prej gushtet, kër kemi pasë reshjet qijët, Kosova ka qenë e mbushën me kërpudha. Sidomos të ditë e fundit, qka është një lajmë mire, fatkesi për vendet e Balkanit, që në Balkan edhe në region, e vetëmja Kosova ka pasë kërpudha, edhe për ata ka qenë kërkesa e madhe në shtetet e bashkimit evropian për kërpudha. Fatmir Krasniqi, fton të rinjë që të mirën me këtë veprim tarifit impruse. Dersa sharon, se hapja doganës në dërs, ka lecuar te mase edhe eksportimin e produkteve vendore në Evropë. Këtë vit, për mesaj, Krasniqi thot se ka realizuar rrët 80% të eksportit të kërpudhave. Për potencialin ekonomik të vendit folje dhe kryeministri Albin Kurti gjatë qëndrimit të tij në Francë, ku takua me zyrtar nga Agjencia Franceze për Zhvillim dhe nga Ministria për Evropë dhe Punët e Jashtme të Francës, duke biseduar për angazhimin e qeverisë së Kosovës për zhvillimin socio-ekonomik të vendit, Kurti ka theksuar se Kosova është qendër e rajonit të Emenas dhe krahas pozitës gjeografike dhe stabilitetit institucional. Kosova ka potencial të madh në rajon. Agjencia Ushqimit dhe Veterinarisë ka nisur për herë të parë identifikimin dhe regjistrimin e qenëve me mikroqip në 8 komuna. Kjo agjenci ka ftuar të gjithë qytetarët e Kosovës, të cilët mbajnë qenë, që t'i regjistrojnë ata duke bërë të ditur se të gjitha shërbimet ofrohen falas. Në këtë kuadër, agjencia ofron edhe sterilizimin e qenëve pa pagesë. Në vendet ndryshme të kryeqytetit shihen qenë të ngrumbulluar. Ata janë të paregjistruar dhe shpesh nuk dihet as edhe pronari i tyre. Por tashmë në Kosovë ka nisur projekti i identifikimit dhe regjistrimit të qenëve me mikroqip në 8 komuna nga Agjencia Ushqimit dhe Veterinarisë.
Kjo agjenci u ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve që janë mbajtës të qenëve që ti regjistrojnë. Është projekti jashtëzakonisht i rëndësishëm. Pronarët e qenëve do të kenë edhe ato benefitet e tyre, kur e din që kafsha e tyre për gdhelce është e regjistruar, mundësia për të gjetur nëse humbet është shumë e madhe, i kanë rëndësin se ato kafsh do të vaksinohen me kohë, do më thonë drejt për drejti regjistrimi ndikon edhe në shëndetin e tyre, kështu që t'jenë ajur dhe ta gjenë mënyrën që sa më shpejt t'i regjistrojnë kafsh të tyre. E ky projekt po mirë pritet nga qytetarët. Mirë është për gjithë, është për sigurinë e qytetarëve. Edhe me i vaksinu qëtë, me ndu sipat, edhe me ditë kuna janë qëtë, se jam mirëshu qëtë dhe shku në drejtime ndryshme, dhe unë pa kontrolë. Ky projekt është pritur mirë dhe është përkrahur edhe nga Fundacioni për të drejtat e kafshëve. Është mjaft pozitive që Agjencia Ushqimit dhe Veterinarisë ka filluar projektin i vjeçar për regjistrimin, do të thotë identifikimin, regjistrimin dhe kastrimin dhe sterilizimin falas për qenë me mbajtës dhe pronar, sepse këto masa definitivisht do të ndihmojnë reduktimin ose parandalimin e shumimit dhështimit të qenëve në rrugë. Sipas AUV-it, regjistrimi i qenëve nga ana e pronareve të tyre është obligim ligjor. E shtuna është ditë rregullt mësimi për nxënësit e klasave të ciklit fillor, ashtu siç do të jenë edhe 7 të tjera në vazhdimsi për të zëvendësuar orët e humbura nga greva në arsim, por në disa shkolla në kryqytet nuk u pan fare fëmijët e përjedhoi as mësimi nuk u zhvillua. Zhurma e nxënësve nuk u dëgjua në oborrin e shkollës fillore Elena Xhika në Prishtinë. RTK ka provuar të ketë një prononcim nga drejtoria e shkollës fillore Elena Xhika në Prishtinë, por ata nuk kanë pranuar të flasin, mirë po nga ajo se çfarë shihej brenda, pothuajse shumë nga klasat e kësaj shkolle ishin të zbrazëta dhe panxënës. Qetësi ishte edhe në një shkollë tjetër në kryeqytet. Situatë e njëjtë është edhe në shkollën fillore me të Bajraktarin në Prishtinë. Edhe nga këtu nuk kanë pranuar të flasin, por sipas informacioneve të siguruara nga RTK, as në këtë shkollë sot nuk është mbajtur mësim. Ministria e Arsimit kishte marrë vendim për të zëvendësuar orët e humbura nga greva në arsim, por ky vendim në shumë shkolla të vendit nuk po respektohet. Në tregun e punës në Kosovë kanë arritur të kyçen një pjesë e madhe studentëve të gazetarisë të Universitetit të Prishtinës. Përveç aspektit teorik, ata zhvillojnë edhe punën praktike në shkrimin e lajmeve, produksion në radio televizion brenda hapësirave të departamentit, pasi aty pajisjet janë të teknologjisë së fundit. Me regjistrimin në formën elektronike, studentët fillojnë vijimin e ligjëratave në lëndët e asaj dite në lëmin e gazetarisë. Hajtë edhe njëre të shambullit që e marëm titullin dhe zemë. Funksioni titullit është që të... Mësimin e formës së shkrimit të lajmit, studentët janë duke përvetsuar në përmjet ushtrimeve të obliguara në lëndën zhanret e gazetarisë. Përveç mësimit të formës së shkruar të gazetarisë, studentët aftësohen edhe për format e tjera, audio, vizuale, atë të radios dhe televizionit. Në ushtrimet tona realizojmë praktika të ndryshme, si për shkrimin e lajmeve televizive apo edhe lajmeve vetëm të shkruara në portale, dhe kjo na mundson që të jemi sa më të gatshëm për tregun e punës. Kombinimi mësimit teorik dhe praktik në formën e tillë të bashkëbisedimit dhe ndërveprimit i përgatit edhe praktikisht të gjithë ata që kanë vendosur të jenë pjesë e tregut të medjes. Sot mediat nuk kërkojnë vetëm një gazetar që dëshiron që din të shkruaj, por kërkojnë edhe gazetar të cilët kanë edhe shkasi tjera teknike qoftë të kamerës, qoftë të montazhës, edhe qoftë të konceptimit të videove për rrjetet sociale që sot janë jashtëzakonisht rëndësishme. Për përgatitje sa më të mirë, përveç aspektit praktik dhe teorik,
Dega e gazetaris ofron edhe studime në nivelin master, por edhe mëtej mungojnë studimet e doktoratës. Synimi jonë i arshëm përveç akreditimit të nivelit të tretë, mbetet edhe shëndrimi i departamentit, pra në një fakultet të studimeve të komunikimit. I filluar si një program eksperimental, sipas iniciatorëve të themelimit të degës së gazetarisë në vitin 2005, suksesi ishte synim, ndërsa angazhimi një përditshmëri. Këtu kemi përfunduar të gjitha informacionet për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët, miru pafshim.